Magret zoti Kurti ka pagu bi 500.000 euro për njerëzit cilë kanë shku me bo qefe në Dubai, gjatë kohës kër ndodhi tensioni, a dëmët nga vështrimet nuk ka pagu qytetarëve. Shembull, vlerësimi i dëmëve në Malishevë është 550.000 euro, ka qytetarë atje që ende, pa më preashtu mu që unë kam qenë viktime dëmëve, nuk është marrë me hallet e qytetarëve, pra kanë da për Bosnjën, kanë da për gjithë kujt, për qytetarët e vetë nuk është marrë. Pra, do t'ishta personi, në fakt, do t'isha sinqerisht personi fundit, që do t'kisha kritik ndaj qeverisës lëvizjes vetëvendosje për shkak që kam rrugtu shumë në opozitë. Po, hajde ta shtojmë debatin, çka ke qeverisje? Sot kemi privatizim, e zoti Kurti na thoshte që kemi thënë AKP-ja do të mbyllet o do të mbyllet, madje tash kemi aferat e fundit kur deputet përfshin edhe ministra blejnë prona dhe me njerë 30 cent, AKP-ja vazhden me shru funksionin e vetë, e ka kap tash edhe me një antare televizes vetëvendosje me zonën ora Kelmendi për cilën unë e një edhe nuk muj me e përbal të se me thonë CV-in edhe ekspertizën e saj. Po për shkak tash na qenë kanë antarët edhe militant edhe tezët e tezat për das, ma qenë kanë me i ka bordet. Pra zoti Kurti, për mës me i hapë shumë tema, nuk ka kriju mirë besim, e as besim të as një subjekt politik. Pra një njeri që e shfrytëzon takimin për të artu turmat, e jo për të ofru zgjedhje, unë e kuptoj që ky ka marrë shumicën edhe mirë që ka marrë shumicën, po njerëzit politik nuk mohen men për shumicën e votat që kanë marrë. Njerëzit në politik mohen men për projektet cilat i kanë bërë shërbim qytetarëve. Po edhe me këtë ras, alianca, do me thonë me përmbyll këtë mozaikun, alianca po, mos me i përshkru se cilën pik të kërkesave tona, është për me ndërtu institucionet, është për me bo kërumin me uzhjell presidenti, paj që nuk dënë me bon, ose dënë me bon veç që dënë vetë është zoti Kurti. Edhe në këtë diskurs, ne jemi njerëz, në këtë diskurs të politik bërjes, që ka shkel çdo standard, edhe ka riziku demokracien deri në palc, nuk do të bërë me ulshu, funit e funit edhe ne kemi besim qytetarëve, edhe ne kemi marrë Zoti Krasniqi, para se dalë edhe të pjesa tjetër, pse pat problem pro alianca më ullë tavolinë dhe mi a prezentu 6 pikat zotit Kurti? Me qenë se keni pas ftesën, pse jo? është mirë besimi, nuk mund është ti të në 26 vite qeverisje, e unë si aktivist, deri so ka lëvizjave të vendosje me thënë gjithë shka, e me qujtë hajvanat, e zhvac, e sot po ndodhë zhvatja më madhe, sot ju nëse e shini, unë nuk di cili qytetar ka me mujtë me qenë krenar, na që kemi po në atë në tavolinën, ku zoti prokurori tash inderum u merte në pyetje për dhe me thonë një personalitet që ka 25 vite përvoj në fushën e vetë nuk dinte të i përgjigjeve, elementeve, basë të profesionit e vetë. Pra, ne nuk e kemi problem me ullë me zotin Kurti. Absolutisht. Po, ko probleme? Po, arroganca e ti në raport, edhe ne kemi dërgu një letër, edhe ne jemi njerës. Pra, hajde nisëm për bazës fillestare. Nëse ty të vjen një ftesë për me shku qof me një dasëm, qof dikun të e jep një feedback. Pra, ne kemi dërgu, pak të ne kemi dërgu. Po që keni prit jo kur keni dërgu letër? Qka konkretisht? Nes kemi marrë asë një feedback. Ju keni dërgu letër, a ju ka dërgu ftes? Jo, a ishtë në ka dërgu, ne kemi dërgu kërkesat e tona, pra nëse duhen numrat, 7 numra që i ka alianca, e për cilët ne kemi pos 6 numra në zgjedhjet e fundit, e për cilën e ka nashkalu. Mirë, pasit që zoti Gjini më falë, kërkoj falje shumë anëstimet majtë, po pasit që zoti Gjini ka bërë publike 6 pikat e tyre, qka konkretisht keni prit ju që lëvizja vetëvendosje ose kryeministri në detyrë Kurti do të reagoj, qëfar feedbacku keni prit ju para se t'ju vi ftesa për takim? A bën me ditë që keni prit? Ne shqiptarët realisht në politik nuk kemi ndërtu asgjë. Krejt që ka duhet është me implementu ato të cilat
i një edhe politika dhe filozofia politika, edhe filozofia politike kërkoj ndjes, edhe qeverisja. Pra në momentin kur ne kemi shprej gatishmërien me dërgu një letër për me e jop besimin ton në ato, në zgjedhjen e bërshit e presidentit, është dash me pas një feedback, pra po ne mirë presim, gatishmërin jemi të gatshëm me ullë, me diskutu me këto 6 pika, pra zoti Kurti nuk ka dërgu ftesën që me diskutu me alancin për ato 6 pika. Ka dërgu ftesën mu taku normalisht me partit politike se qa po bojmë me zgjidh qeshtën e presidentit. Pra do t'ishte ndershme, do t'ishte protokolare që ti si kryeministër në detyrë me qenë se i takon përgjësia dhe me qenë se aj vetë po thirë që ka besimin popullor, me e bon hapin që me të regu që është i gatshëm me u taku dhe mirë pre. Mirë. Dile?